Jemi mbledhur e kemi marshuar për të gjithë ata individ që janë duke balafaquar me sfida të shëndetit mendor, për gjithë ata që mund të jenë të privuar nga mundësia për ta kuptuar se janë duke balafaquar me sfida të shëndetit mendor, për ata që ende nuk ndjen gatshëm të kërkojnë ndihmë për shëndetin e tyre mendor, për ata që edhe pse ndjen gatshëm të kërkojnë ndihmë, nuk janë të sigurt se ku të kërkojnë, edhe për gjithë ata që kur kanë kërkuar ndihmë nuk i është dhënë, edhe për gjithë ata që kur i është dhënë ndihma e kërkuar, cilësia e ofruar ndihmës ka shtuar nevojën për të parashtruar kërkesa të reja për ndihmë. Sot, me bindjen se edukimi luan një rol vendimtar në promovimin e ndërtësimit për shëndetin mendor dhe reduktimin e stigmës, ne besojmë se është thelbësore që edukimi shëndetit mendor të përfshihet në kurrikula shkollore, mjediset e punës dhe iniciativat për shtrirje në komunitet. Si dhe kërkon nga qeveria dhe institucionet relevante të investojnë në programe dhe burimet e edukimit për shëndetin mendor në mënyrë që kjo gjë të arrihet. Në deklaratën se vetvrasja është e parandalueshme, ne u bëjmë thirrje institucioneve që ta zhvillojnë dhe zbatojnë një strategji gjithëpërfshirëse për parandalim të vetvrasjes, dhe bëjmë thirrje për ligjësimin e linjës telefonike kombëtare për parandalim të vetvrasjes. Qa kisha dosht mas shumë të me bo institucionet tona shtetërora, është mi kushtu rëndësi shëndetit mendor qashtë sa shëndetit fizik. Arsyeja pse jemi mbledh këto është shëndeti mendor nuk është konsideru deri më tash si një domosdoshmëri ose si një pjesë e shëndetit përgjithshëm. Kjo për faktin se nuk është ka shërbime të shëndetit mendor të çatshme për të gjithë njerëzit, tash më vonë vetë se janë shtu psikolog në përshkollat, që ka qenë diçka që ka ndodhur relativisht vonë, mirë po ende shumë njerëz që kanë ose janë të diagnostifikuar me rregullime të ndryshme shëndetit mendor, nuk mund të marrin ndihmë profesionale për të cilën ka nevojë. Brenda marshit ka thirrje të shumta të cilat mundet një vetë se me i pa në eventin që është shpall, por ideja kryesore është me ofru shërbime të shëndetit mendor.